Kjo fundjavë pritet të ketë një mot të qëndrueshëm me temperatura relativisht të larta që do të arrijnë deri në 27 gradë. Meteorologët thonë që janë temperatura normale të pranverës, por temperatura të larta deri në 15 deri 18 gradë Celsius mbi mesatarën e viteve 1991-2020 u registrua në rajonin e Balkanit në 5 ditët e fundit të marsit 2024. Qindra rekorde mujore të temperaturës janë thyër në shumë vendet të Europës lindore dhe të Balkanit, ndërsa në disa vende është shënuar një rekord i ri i temperaturës për muajin mars. Shqipëria ka shënuar për muajin mars temperaturën 29.6 gradë Celsius. Viti 2024 është parashikuar që do të jetë një nga vitet më të nëzeta në regjistrat botëror nga shkencëtarët e klimës. Shpejtësia e ngrohjes globale e cila nisi të përshpejtohet në vitin 1970 nuk pondalon dhe viti 2024 do të jetë edhe më nëzet se 2023 që nga befasoi se i përket temperaturave. Për të mosu haruar është fakti se gjatë vitit që lam pas kemi qënë dëshmitar të njarjeve të klimës ekstreme dhe shpesher fatale në të gjithë botën. Kombinimi ngrohjes globale të shkaktuar nga njeriu nga djegja e karburanteve fosile për energi së bashku me shkatrimin e pyjeve plus faktor të tjerë natyror si el ninjo kanë ngritur nxehtësinë rekord të vitit 2023. Fatkesit nga përmbytjet fatale në Libi dhe Greqi deri te temperaturat globale mesatare që nuk janë parë ndonjëherë më parë, së bashku me nxehtësinë rekord të oqeanëve, janë ngjarje që kanë ndikuar drejt për drejt në ndryshimet klimatike. Kjo ka çuar në një debat mes disa shkencëtarëve të klimës lidhur me shpejtësinë e ngrohjes globale. Edhe në Shqipëri, ndryshimet klimatike globale mund të sjellin këtë vit periudha më të nxehta, krahasuar me një vit më parë.